啊，哈，哈，我下。Oh, touché. My fault. Touché. Paya. Oh, اليوم نوم نفرت ولد. هذا من نوم ناقش بوين عن بلان. بر مريت بوب من هالشون شير. بني. Që më zbërtit shumë se për aninëse e lash flejt për i drejt që ojtë delë gjumë. Qërë me nëmë, ta është di, banë qështu halo, shketu po të i qëta është. Po? Edhe, banë kështë e pëzajnë kështë. Apo ni? Po. Edhe, unë i thamë që do të më qëtë të mjekë. E në gjatë hartë, në shkujnë edhe në shirë. Se mjekët në shirë janë. Apo ki qëfë në shkujnë? Shkujnë. Shkujnë, Qëqjaone djoli nënës! Pa djoli nënës, në luna ta këqyri gishtin! O, më s'ma ndrëzë e gishtin! O, Halil! O, Halil! Babe! Pa dilë se djoli e ka vrau gishtin! Përtit! O, gishtin! O, pasha, zëvët, nëso dresë një lokin o të e bo, që di dhe ta qështë nuk i ka dollë bishti! A bishtit ka dolla? O, gishtin, bo, bishtin! Prit, prit, si ta shbi takë punkti, veç pak! Ka të ullë? Edhe të këmë thomë së Halit që të delë bisë, kua? O, gishti, o, Halil e ziza, gishti djoli, të shkoj gishti qyqja, une. Në lëtu si, bobes, hajtë se pak, bobes, qërë, kur nuk mundesh me koni kam bjerë një sukses shumë pa posë në dhine. O, Halil, mërë djoli, të shkoj gishti, o. Për të shtë janë, këtë kam bjerë në atë bëtëruër janë që shtë, irojnë ka pak hunte, ka pak gishtin e, Je valo, je pa fke valo. O, kampioni, bops. O, Halil, ziza. Hajtë, se janë s'ko. Dillu lë pak si të ngumë tartoshit, se t'men, hajtë. Qu? Hajtë, ta lidhë me krype, kjefë edhe t'men. Hajtë. O, Luqito, Halil, pretëm, qëta shvi? Ja, pa s'ko, kampion, sukses shumë palëndime. Rete që t'u... Normal, kur dillësh në fusht me donin të në konë, i shkatë. Sa, nej se kse s'klejojnë, po... Bërtit, ti bërtit! O, gishti, bre! Valoj, një herë tuta se që pas ka do ljolit bishti. O, trullan, o, Halil Zeza, o, Halil Zeza, jo bishti, po gishti! E mora vesh, më sëmë shërda se të bishotit, qyk shotit në krybje. Kujti më shënti! Ka dole, zvi. Që thona, ku më lypë që zdi, so, që e, që të ka pasko? Po, sëmë kallë dzejsh, ka shëgjë. Dhe i shami ashtë O, Lilosh, Gjolli gishtin e ku keqë. A, brëthej men, veca e përserita nuk ka kam bjenë sukses shumë palindu. O, Halele, zeza Gjolli ndot me qute mjekin shirë. O, pu, vallohi, Gjolli ndot me qute të mjekin. Kuku, se randë, Gjolli. O, shumë randë, shumë e kamë. Po, i nejtë ndu këtës për bërtet, mojë të... O, jo, për bërtet, për bërtet. Që, përshë. E, kek, kek! Se kam ju thujeshe si shta picha. Mo, mo doli nonës, tushi nonës, mo. Halili bre, Lilosh. Nga më të shujnë atë gjollin të mjeki. Poj pasha zëvët e përvejet e kime shumë në shëjherë. Tje në lajtë këshërëm si pa kjesh. A pishe që pa të kjeshet? Po jo bre, jo po gjollin. Gjolli gishtin e ka vro, po tani mas të morëm nga pimjekit, nga mundja tani me dollë. Ku me dollë? Shihër. E pasha zëtën e pas ti për gjollë, unë e mund të ho, ha? Po edhe për gjollë, po... Po lejlë, po kam qefbe, edhe mu bo si qatë unë të velizër. Qes disa... Me buqë qështu... Qes disa herje tu ma përmen. Kalaj është e punë. Ske nevoj me shku me hërgjit përre, a morën përre ata atje? Po... Normal, gjithë që ka me pore. Përvallet, që
s'ko papore. Pa, do me ta bon shpit papore. E qysh? E di? Qysh? Si ta vezin jo, ti gao! Besëm tojen buz, leqit tojen, po edhe të qohen. Lësh? Leqit qohen, po edhe të mavihen. Që tani, apo dën, ketë tiki me kom modeli grove. Oh. Edhe, ju kanë zënë të kështi ka bo, apo dhe tani grot, vorgi tje. Të orë, mi morë modelin tanë. Po vëllë, i zgudzojnë ato me orë. Ka dole, bre, ka dole, edhe mu më stuhet puna. Ja u marë 5 euro në bëtëks. A që shpetojnë që ati? Po. E, si të më vingot, shping një unës 5, shping tjetërës 5. Bohëm, milionira. Edhe morëm tani një tërta 3. Edhe shkuna në shejërë. Pa që ka po të vynë shërë t'ja pishe që në shpiturin e t'vojnë a bukën. Po ju, sa t'ke mjekët t'i bojnë. Që, Joli, që gjuna lësh. Me ne që ton, që të thirë të ne, me t'je oj buz. Ska më që ka me menu. Nale bre dhirë, nale të kësiri. Oh. Që? Oh, ja, la ka kalendu, mo, mo, ju, ju, hajtë si. Oh. Ndi qka? Lësh, hajde be. Në shpim rana me shkuar. O, nërë, këmë, tërpas! Hëtë! Hajde, Lilosh. A më në hypë? Hajde, tushin onës. Hajde, tushin onës. Tushin bobës. Hëtë, Djolin. Një mama pa këthi se në qej. Hëndi! Edhe ojnë. Hëtë, mërje. Edhe këshu alë ormin. Njiu, njiu. O, gjithë. O, tushin onës. O, tu shi nënët! Këtë si! Po, shkujna! Baj, këshike! Vestja gjoj të rjetëm! Ne, itim! Hajde, Lilushi! Iu, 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 iu!